Reagimet e ashpra në opinion dhe frika nga rënja e rejtingut në prag të fushatës parazgjedhore mendohet të jenë shkaqe që kanë shtyrë kreun e qytetit të Shkupit, Kocë Trajanovski, të heqë dorë nga shtrëngtimi i transportit publik në kryeqytet. Ai dje propozoi që çmimi i biletës që do të blihet nga shoferi të rritet në 60 denar, ndërsa sot njoftoi se ka ndryruar mendjen dhe mbetet çmimi i vjetër, por i pyetur nëse kjo tërheqje bëhet për shkak të fushatës, Trajanovski u përgjigj në këtë mënyrë. Ai propozim nuk vlen. Vlen çmimi prej 35 denarve. Nuk friksohemi prej asgjëje. Ne këtë sistem që e vendosim prej 1 janarit. Ai këto komente i bëri gjatë prezentimit të kartelave elektronike me të cilat janë parapar pako mujore, vjetore dhe format të tjera të pagesës me lirim për udhëtarët e transportit publik. Projekti i ri parashet edhe unifikim të çmimit, duke rritur kështu çmimin e transportuesve privat nga 25 në 35 denarë.